me lëpë s'kibi ka ndorë të shkru si ke qitë. Ishte knajsi e veçantë që sot bashkë me një delegacion të madhë me deputetë nderuar të Kuvendit Republikës Kosovës që vjen nga pjesa e Prizrenit, nga zona e Prizrenit dhe po ashtu nga me zavendës ministrat të cëtë janë pranishëm këtë takim i cili ka për qëllim në shkrimin e dy marrëveshjeve bashkëpunimi për investime në fushën e sportit të pas parasysh për kushtimin tonë si ministri për të investu në infrastrukturën sportive për të kriju kushte më të mirë për gjithë tritë e Republikës Kosovës. Sigurisht që edhe kjo vizita është kadre vizita që po bëjmë në për komuna me qëllimin që të ndihmojmë komunave veçanërisht tyre komunave të vogla që kanë më pak buxhet. Ashtu bashkë me deputetet jemi sot edhe për ta konfirmuar mbështetjen për kryetarin e komunës, për kërkesat e kryetarit të komunës që kanë qenë të vazhdueshme për të investuar në këtë lokalitet dhe jam jashtëzakonisht sot i lumtur që kemi arritur në fund të vim deri te konkretizimi i marrëveshjeve për të filluar shpejt investimet në palestrën sportive të Dragashit, një objekt që ka pas fatin e keq, ka filluar por ka dështu qysh start dhe ne kemi zhvillu procedura të reja në që të rritë sportistët, sportdashtët e Dragashit ta kenë më në fund objektin i cili do të mund të shfrytëzohet për aktivitetet sportive, por jo vetëm për sportive, por edhe për aktivitetet tjera kulturore. Dhe po ashtu, kryetari ka pas vazhdimisht një kërkes për ndërtimin e stadiumit të Dragashit. Jemi pajtu që edhe këtë projekt ta fillojmë, do të jetë projekt i cili do të startojnë në fillim të vitit 2019, kurse deri në atë kohë do zhvillohen gjitha procedurat e nevojshme administrative për këtë projekt. Po ashtu kemi pas edhe kërkes nga deputetet e komunitetit Boshnjak, nga zona Balje, për të investuar edhe në fshatin Koshqe, një lokalitet që ndërlidh disa fshatat e komunitetit Boshnjak, edhe aty do të kemi teren sportiv, në mënyrë që edhe komuniteti Boshnjak të jetë pjesë e gjitha aktiviteteve sportive që zhvillohen në komunën e Dragashit. Patëm knarësinë se bashkë me ministrin të nënshuim edhe dy memorandume për ndërthimin e salës palestrës sportive në vlerë për 700.000 euro dhe stadionit qytetës e vlerë 100.000 euro. Realisht, dy projekte madhore për komunën Dragashit, projekte që do të rrisin nivelin e aktiviteteve sportive dhe gjithsesi do të kryen kushte shumë më të mira për sportistët, për shpërtistët tonë. Edhe sot më vjen mirë që dy nga ato paralizohen, e shpresoj që edhe në kohën pasuese sa ka mbetë si legislaturë 6 e Kuvendit të Kosovës të realizojmë të gjitha projektet që edhe kemi biseduar me kryetarin e komunës dhe të gjithë të tjerë që trajtimi me prioritet do të bëhet trajtimi i çdo projekti që do të vjen nga komuna Dragashit, nga kryetari i komunës dhe nga struktura tjera. Ne si deputetun bashkërisht me kolegët e mi jemi të gatshëm në çdo moment ti mbështesmi projekte të cilat na vinë edhe nga komuna apo edhe projekte nga ministria, qof nga kultura apo edhe në fushat e tjera.